E shikoj të ndëruar, përshëndetje, kam një kënaqësi shumë të veçantë, sepse është me mua një person i cili për shikuesit, por edhe dëgjuesit e mediave të Kosovës, por edhe më gjerë, është shumë i njohur, me një zë brilant, është me priardhje nga ana e malit, por njeri i parë prej anëve tona, ndoshta edhe më gjerë, që ka dalë para mikrofonit në Radio Prishtinë. Mirëseret, Hasan. Mirëseret, gjeta. Zoti Bërjashtit, faleminderit për ftesën, faleminderit gjithashtu edhe për fjalët e ngrohta dhe të bukura që i the me rastin e prezantimit tim. Pasi ndodhem për herë të parë në televizionin Teuta, dhe kam duhet përfitojnë nga rasti që të përshëndes të gjithë teleshikusit e këti mediumit nderuar dhe t'ju uroj të gjithat mirat e jetës. Më pytet si ka qenë fillimi, si kam fillu rruga e profesionin spikerit. Me profesionin e spikerit, ose thanë Shqip me profesionin e folësit në radio dhe në televizion, konkretisht në radio-televizionin e Prishtinës, fillova të merrem diku në vitin, në fillim vitit 1965, kur isha student i vitit të dytë të studimeve albanologjike, dega e gjuhës dhe letërsisë Shqipe, dhe në të kohë më kujtohet profesorët tanë të nderuar si që ishin profesor doktor Idriza Jeti, profesor Anton Qeta, profesor Gjanilu Boteni, Hilmi Agani, Mulaku, edhe asistentet të tyre naturisht e kishin bërë zakon si tradit që para se të filloishin ligjerimin nga landa atyne, kishin zakon nështishin me lexu copat ndryshme leximi qof nga romanet, nga revistat, nga drambje, fjala, shpesher lexoheshim edhe poezi, me qëllim që të shihni se çfarë nivelit edhe çfarë kulturët leximit kemi. Natyrisht, unë, si pas mendimit të profesorëve, sidomos si pas mendimit të profesorë Anton Qetës, dalohesha pak a shumë, kisha një lexim pak më ndryshe për fjala se sa kolegët e mi që studiojshim së bashku aty. Edhe vetëm shtoj këtë që profesor Qeta ka qenë një ndër njohësit më të mirë të gjuhës së folur, ka pas një theks shumë original shqipes, ka pas një elegancë në të folur, ka qenë theksin e ka pas tush të përkrym, dhe aje pa të arsyshme, pasi ishte kryetari komisionit për pranimin e spikerve në radio, pa të arsyshme që të më thrasë që edhe unë shkoj atje dhe të marrë pjesë në atë audicion. Ashtë interesant përmende se në këtë kohë, Radio Prishtina e ka pas gjithmonë të qelën, gjithmonë të hapun e ka pas këte komisionin, në vërtet, po, e ka pas konkursin për spiker puna, se spiker të ishin atër kuadër deficitarë dhe shumë vështirë gjindëshin, po mendoj spiker të mirë fillë. Naturisht, në ato audicionin mërshin pjesë me dhjetra njërës, ndoshtë nga njërë dhe ma shumë, dhe unë pata fatin që të pranohem në atë audicion, e vlerësuan pozitivisht leximin tim. Mirë po para se të filloj me punu si spiker i rregullt në Radio Prishtinë, profesor Antoni e pa të arsyeshme që të bëjmë ushtrime intenzive së bashku, natyrisht ai kishte magnetofonin, edhe lexojshim gati dhe dy herë në japëm duke të kemi pas orarin i cili ka zgjatë kështu një muaj e gjysë ose dy muaj, edhe natyrisht pasi i kryshë a leximin, profesori atëherë hynte në analizën e interpretimit tim. Natyrisht në fillim
bajsha, sigurisht ka bim edhe në intonacion edhe ndoshta edhe në tekst, me gjithse treva jonë të bërjashe din si në krasin me kosovaristen e ka gjuhën, e ka matë pastër, matë rjeshme edhe vokalet i ka matë hapta, dresate Kosovart i ka në ato vokale shumë të mbyllura. Dhe parafrasisht kështu ndodhi në film, ne se më pranuan, në fillim lexojsha bifjala emisionet të cilat inqizoheshin, se nuk më qitën me njëherë direkt para mikrofonit. Kujtohet emisioni parë ka qenë, ka pas titullin ndodhi në ditën e sotme. Ishin ngjarjet kryesore që kishin ndodhur gjatë periudhave të ndryshme kohore, gjatë historisë. Pastaj kam pas emisionin poezia në mikrofon ose drama, jo drama në vërtet, romanin në mikrofon. Edhe paka shumë kështu ndodhi. Pas dy muaj më pranojnë si spikeri rregull në radio, edhe atëherë fillova me lexu drejt për drejt në mikrofon. Po në fillim të viteve 70, 27, 273, në orët e letërsisë e vjetër. Po. Dhe ndodhi kjo, kur prezentova nga jam, më thot profesor Çeta, të dëgjoj ty, vokalin, të dëgjoj se si lexon, sepse njonin e nxorra, thet nga bankat e universitetit, edhe e qova Hasan Salen në Radio Prishtinë. Pse është i rëndësishëm vokali, sidomos para mikrofonit? Po, vokali është i jashtëzakonisht i rëndësishëm, se nga vokali mbaret edhe qartësia e fjalisë. Ti po nuk e the fjalën kokër, bi fjala, mendoj në këtë rast, po nuk e the fjalën qartë, atëherën shumë vështirë dikush të kupton se çka lexon ose çka je duke lexuar. Shumë më rëndësi është jo vetëm vokali po se po, ndoshta ai luron kryesor, mirë po edhe intonacioni i fjalisë. Se ti e din bi fjalën, në një fjalisë zgjerume janë brenda saj 3-4 tjera. Edhe ti duhesh në bazë kontekstit, në bazë përmbajtjes, ti duhesh me aqëllu bje fjale, se cilën fjali duhesh me theksu ma tepër, e cilën ma pak. Këte që e thekson ma tepër, dihesh që poenta e një ngjarje bje bje fjala mbjet fjali. Kështu që intonacioni është jashtëzakonisht i rëndësishëm. Dëgjuesit kosovar, shpejt e kanë zbulua dhe kanë pranua identitetin e folësit Hasan Salaj. Këndë kini gjithë, apo kini ndjekur do një model të folësit pararendës? Po, naturisht si fëmi më kujtohet, kam dëgju shpesha që ajsa kemi pas mundësi atëherën me ndëgju Radio Tiranën, me andje e kam dëgju spikerin e mirë njohën, nuk dita shë ashtë gjallë, si kështë duhet i ketë rrëtë të dhëtë, po në ma shumë jetë Vera Zhej. Ajo ka qenë për sapin tim, për mendimin tim, ka qenë një ndër spikerët ma të mira dhe ma profesionaliste në të gjithë botën shqiptare. Po ashtu edhe ne në Radio Prishtinë, para se me shku në spiker aty, e kemi pas një spiker jashtëzakonisht elegant, me një vokal me të vërtet mrekullueshëm, me një za solemne dhe kumbuse, ka qenë Gjakush Çapari, nuk di ndoshta ja keni zanë në rëti, sidomos ka qenë i specializum për këto tekstet lirike, se ka pas një za jashtëzakonisht të butë. Bi fjala, mu më ipshën me lexu recitimet ato që ishin, që duhej një za pak maj theksume, ma burnore, ku ta dihën, e Gjakushi gjithë një lexonte. Unë mendoj që Gjakush Çapari ka qenë spikeri maj mirë gjitha kohërave që ka pas Kosova edhe shumë vise tjera shqiptare. Thoni që keni kaluar në lezimin e lajmeve në drejt për drejt. Keni fillua me
lajmet me ditarin apo me ndonjë emision tjetër që i ka pas karakter drejt për drejt? Po, më njëherë mbas këtyre emisioneve që i lexojsha, që i inkizojshim, pas dy mujsh u pranova spikeri rregullt i Radio Prishtinës, edhe natyrisht atëherë kishim orarin, caktum orarin, fillon të prej orës 5 më njësit, e deri në orën 24, natyrisht ne ishim mjaft spiker atëherën, edhe atë orarin ndajshim, dikush punon të tazan prej orës 5 më njësit, dhe në orën 11-12, dikush tjetër prej orës 12 dhe në orën 5, e dikush tjetër deri tazam në orën 24. Fillimisht kam lexu lajmet më të shkurta, ato të cilës zgjasin 5 minuta tazam, e ma vonë kam fillu me lexu lajmet orës 15, të cilës zgjasin gjysmore, zgjasin 30 minuta, edhe ma në fund edhe ditarin e Radio Prishtinës i cili shkohën të nërë 19 apo 19.30, tash nuk kujtohet. Ishim natyrisht dy vetë, ishim ditarë, ai emisioni që zgjatë të 30 minuta, ishim një femën dhe një mashku dhe në të mënyrë lexoheshim të dy së bashku. Spikerët duken nërthojza si kokëfort, nëse gazetari apo redaktori vonon t'ju dorëzoj lajmet spaku një gjysmë ore, nëse është emision një gjysore, që t'i kenë kohë që ta lexojnë një herë tekstin që duhet dalin. Këtë drejtë dorëzimi është një faktor shumë i rëndësishëm për spikerin, se lajmin të cilin nuk e lexon, thonë gjaja pa njoftun, është gjithmonë ta futë frikën, nuk din se me qka takoj, edhe me qka ketë bashkë fjala në tekst. A shumë rëndësi që spikerin, naturisht nëse ka kohë, nëse çdo gjë, shkon rregull që spakut një herën me lexu lajmin, atë pjesën e vetë lajme, fund e kry, se ti kur e lexon një gjendje me bambi fjala disa korrigjime të cilat nduke janë të vogla, por gjatë leximit mund dalin edhe shumë të komplikume. Pra ne është shumë e rëndësi që spikerit i lexon një herë lajmet, në mënyrë që të njifet, se lajmi duhet lexohet me kretat për mbajtjen elementare që e ka. Edhe duesh me ditë një fjala, duesh me i dalu lajme që janë ato që janë ma kryesore, këto ma pak kryesore, natyrisht këte e shprehe me intonacionin e fjalis, e shprehe me theksin, theksi bi fjala popërsis edhe njëherë shumë i rëndësishëm. Gjuha Shqipe i ka disa fjalë të cilat shkruhen njësoj, por kanë një përmbajtje diametrilisht të kundërt, apo më duket në jo sinonimet është diçka tjetër, po këta janë antonimet. Antonimet janë të zhamë, unë të ashtuja rrugës e qeta një, e shkruva këtu, bje fjallë kështu, pusi, fjallia kjo është, pusi ndodhej në një vend të tjilë, që ishte shumë i përshtatshëm për të zhanë pusi. Pusi. Shiko, është pusi, fjallia fillon me pusin, edhe përfundon me pusin. Mirë po ti nëse edhe fjallin e dytë e lexon, po duhe thanë fjallin e fundit e lexon si fjallin e parë. Theksin e jajep në u, atërën asë kush gjansë të mërëvesht. Po duhe të me thanë pusi, ndodhej në një vend të tilë, që ishte shumë i përshtatshëm për të zënë pusi, për të zënë prit, dhe me thanë. Edhe intonacioni, si e thash në fillim, më kujtohen fjallë të profesor Anton Qetës, kur thonë të që fjallin, bje fjalla matë ton, matë intensitet, që e njës, duhesh edhe me përfundu. Nuk ban me, duhet me shku kështu rafsh, jo. Ulljen ngritje. Ulljen ngritje, baj lejohet të poezia, bje fjalla, ose të ndo një tekst letrar, dhe. Kjo është tjetër. Ka qenë një periudhë kohës e monizmit, natyrisht, janë ndëshkuar
gabimet e folsëve? Po, janë dëshkuar. Janë dëshkuar të në konkretisht në, po them, për para, nuk kemi pas në një rast eklatant. Mirë po, unë harrova me tregu një muq kam këndohë një rastimin, ishte biti 68, po atëherë në atë periull ka qenë një periull ma liberale. Shqiptarët kanë marë frymë pak ma lirisht. Edhe unë me disa shokë, i kishëm një sebeb të qka për umblodhëm edhe naturisht pijim pak venë e rakijë edhe unë piva pak si ma te për mirë, po kisha me lecu lajmet në orën 15. Edhe shkoj, hyë në studio, ja filloj lecimit, lecoj për bukuri, po thëmë si pas mendimit tim. E pas që e kisha me vështesia dhe lajmet ma gjata, ja i psha kolegis, ishte atë nëse zgabojnë. Kjo në fije lamo, ja? Pa, nëse ullqinit. Pa, nëse ullqinit. Edhe unë gjoja pas kështan në të ko, që po bahet luftet mershme në Hungari. Hungari është kreti, ishte në pace. Ajo lufta po zhvillohet, diku në Vietnam ishte lufta. Mirë po, po shofun, në basi, përfundum lajmit, po vjen kryeredaktori, redaktori për gjithë bile, edhe drejtori i përgjithshëm ishte Kemal Deva, ka qenë një burrë zotnir dhe jashtëzakonisht i kështu i arsyeshëm, rrezaton të gjithmonë kështu energji pozitive, edhe po më presin, thonë, pse erdhën, për çka erdhën këta, kur po më thonë kështu, çka ke lexuar për zotë, thashë, unë kam lexuar që ato çka i kam pas shkruar me lajmet, nëse, hajtë, po i marrim lajmet, kështu urt e buta, po them ka qenë 68, nuk edhe naturisht më tërhoqen vërejtjen, më di bë sa ko, po më do është ka një 2-3 javë, nuk s'kam qenë para mikrofonit, mirë, po nuk më përjashtu, nuk më danë pa punë dhe përsi u theu në punë. Bashpunimi, speaker, gazetar, redaktor, lektor. Po, e bashkëpunim duhet me qenë, duhet naturisht nëse të premton koha, duhet me qenë jashtëzakonisht i ngjeshur dhe i afërt me diskutu problemet, bie fjala se nga një herën lektori reagon ose intervenon, ta qujmë kushtimisht pa drejt, ose nga një herën spikeri don me përdorat fjalë të cilën ky e shqipton ma lehtë, edhe ma bukur bje fjalla, se sa një fjallë tjetër, edhe qofta e ndoshta ma gramatikisht ose sintatikisht ma adresa jo që e përdorë spikeri. Kështu që bashkëpunimi duhet me qenë gjithmonë në nivel. Ti, zoti Salaj, keni punuar në radio, por edhe në televizion? Po. Ma letash në radio para mikrofonit, apo para mikrofonit edhe kameres? No, ashtë shiko shumë ma let ashtë në radio. Në radio ti e ke për para ke mikrofonin, e ke teknikun, e ke atje, i cili ta lëshonat sinjalin e kuqë edhe ti ledzonë. Ndërkaq, televizioni ashtë medium shumë interesant, nga njëherë ashtë dhe tepër i rrezikshëm, saj përket personalitetit të njëriut, se bi fjallat televizionin nuk duron prepotencë, nuk duron me një madhësi, duhet folë si bi fjallat spikeri, kur dhe gjonë duhet të respektojë teleshikusin, se ti për atë teleshikus po egziston. Duhet me qenë ingro, duhet flasë, duhet i lexoj lajmet ashtu, bje fjalla që është po bajnë momentalisht mua betunë edhe ti. Po them, aj për mua është spikeri maj, kështu maj qëllumë edhe maj mirë dhe maj pranushëm. Pa me ndonë, nëse e vlerësojmë përka veshja, përka krevata, apo përka shqiptimi i fjalve? No, shiko edhe veshja dhe krevata, sigurisht që kanë ashtë medium vizuelë,
ty të shikojnë do shta me qindra mija, me miliona spektator, duash me qenë naturisht i veshun ashtu që se kërkon kodi televizionit, mirë po më rëndësi është fjala në mikrofon, më rëndësi është ai theksi, është ai vokali, është intonacioni. Se unë në Amerikë di bi fjala ka kështu aty në u thojnë drejtus të lajmeve, ditareve, TV Anchorman, i thojnë, Anchorman ai që e mban timonin e anijes, ati i thojnë që i drejton lajmet, ka bje fjala 7-5 vjetë, 80 vjetë, mirë po aji është shumë aktiv, është aktiv se din me lexu, din me thanë atë, me transmitu shikusit ashtu si duhet. Kështu që moshën, këtë profesion, spakun po flasë për Amerikë, për Shtetet Bashkuarë të Amerikës, nuk di që është situata këtu. Këtu nuk i durojnë fort njerëzi që kënë moshës. Zoti Salaj, me ndoni që folësi, që është në kontakt drejt për drejt me opinionin, ma shumë ka rol edukues nga ata që ka përdhon nga goja e vanë që transmiton, apo informuos? Pa dyshim, edhe njënën edhe tjetërën. Edhe njënën edhe tjetërën. Unë mendoj që edhe ky roli informimit është shumë i rëndësishëm. Prandaj, si thashun, fjalë duhet thanë kokër, duhet shqiptu ashtu qysh duhet në mënyrë që të kuptoj të leshikusi. Mirë po, edhe kjo anë tjetër që e theti që ka edhe rol edukuese dhe mandej ashtë një loj mësusi se si duhet të flitet gjuha letrare shqipe. Bje fjala në Angli, BBC-in ata e konsiderojnë model se si duhet flitet gjuha shqipe. Nuk e konsiderojnë bje fjala ndo një Cambridge-in ose kush e dirë, ose ndo një universitet njohën që ka djetë anglije, ka shumë aso universitetës, mirë po gjuha e BBC-së është gjuha letrare edhe gjuha standarde anglesve, prej asaj njëse. Jo, jeni marrë dhe me skenën? Me? Me skenën? Po, jam marrë me skenën, se unë atëherë isha antari kësaj shoqatës kulturo-artistike të studentëve, në kuadrës e cilës përgatitëshim recitalet ndryshme, pastaj edhe dramën, aty kemi pas me rastin e 500 vjetorit të vdekjes Skënderbeut në vitin 1968, kemi përgatitë dramën e Suleiman Pitarë, Kastrimi i Mirë me Shokë Shumë, ose Skënderbeun që kemi korë me të vërtet rezultatet të lakmushme, bilen të farë ku mbaj festivali teatrove amatore të Jugoslavis, kemi pasan vendin e tret, edhe naturisht kemi përgjedit e recitalit ndryshme, sidomos me i dalumin dërta ka qenë recitalin me titullin Rent or Marathonamakt Fan Stilian Nolit. Ata shikusit tanë sigurisht janë kureshtar, po janë vetëm ata të moshes stret, nështë ta që u kanë ndjekur, po të keni mundësi që edhe për moshen më të re të recitoni diçka nga ato aji recital që keni pas recituve në 68. Me knesi, s'ka problem, naturisht duhet të lezoj se të kalu shumë kohë edhe nuk e mbajnë mend. Do të lexoj një në atë recital atëherë kemi pas recituar poezinë me titull Shuzhim Vdekur, që është elegjia për Luiz Burakuqin, autor është Noli i Madh. Nëna moj mbaj zi për vllan, me tre plumba na i ran, na vran e na shan, na i thanë trahtor. Se të deshte kur së të deshnin, se të qante kur të qeshnin, se të veshte kur të gjveshnin, në nëmoj radësh mor. Në nëmoj vajto mërmalin, larot ta përmbysën djalin,
që me ismal që malin ngriti flamur trimror. Në nëmoj ma qaj në vlor, ku të dha liri kuror, shpirti barë si të borë, ti si dhe as varë për horë. Në nëmoj qështë për pjekur, guaj mjallë të zemër hekur, su gjungjallë e su gjungdekur, ky vigan liberator. Në vazhdim, nëse më lehon koha, nëse edhe emisioni nuk zgjatet, kam dëshirë të lexoj një poezi të Omar Khayyamit, është një dialog me pejgamberin Muhammed lidhur me verën, jo me stinën e verës, po me atë që e pinë. Është poezi që unë e vlerësoj shumë dhe edhe shumë pëlqen. Ja si fillon, është në vërtet një fragment është. Të madhit Muhammed i bëj selam dhe thuaj pyet imami Omar Khayyam, mor pejgamber me thuaj mor aman, pse lladhën bën halal e verën e bën haram. Përgjigjet Muhammedi me selam, s'me more vesh imam Omar Khayyam, lladhën halal për lolot mor aman, verën për turtit nuk e bëj haram. Kur pi me disa besnik të fesë, më thonë që vera është armiku i fesë, atëherë pini o burra që ti pim gjakun qenit të pabes. Dhe kur të bëhëm bal të hi, dhe kur të tretëm në dhe të zi, mbruni poqe e ngrini dodhi, dhe shihni posun gjalla për sëri. Falënderit. Ju ka kohë që jeni larguar nga mediat, nga skena, një qenë për tëj Atlantikut në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ndonë se në fillim të thotë se keni punuar disa vite atje. Keni nostalgji për mikrofonin, për kamerën edhe për skenën? Po, naturisht që kam, se është pjesë më të madhe të jetës, ja kam kushtu profesionit speaker dhe ku të fillun nga viti 65, e deri me mbydhin e televizionit, që janë 65 kur më të viti 80-90, në veri të arsa vjet janë aty. Pastaj, kur shkova në Amerikë, më si u mbyllë dhunshëm televizioni i Prishtinës, pata rast punoj atje dhe në televizion e komuniteti shqiptar, që mbante emnin Victoria, ata kishin edhe një radio, një televizion. Naturisht punova atje 5 vjet apo 6 vjet, ma vonë për shkaqe financiare, u mbyllë për shkaqe se atë medium e drejtojshin, e financojshin 4 vlezën, komuniteti naturisht nuk ndihmonte, kanë ndihmu fare pak, dhe ata u detyruan t'i vënë qelsin. E kështu që nostalgjia është shumë e pranishme. Unë dhe sot e kësaj ditë për fjale kam dëshirë të lexoj edhe të interpretoj. Faleminderit. Dhe një përshëndetje për brezat e rinj, por nështë edhe atë brezat e vjetër të cilët u ka njohur për mes ekranit e televizionit të Prishtinës, apo të Radio Prishtinës, qofshin ata edhe për të Atlantikut, sepse në ndjekin? Okej, unë kudo që janë shqiptarë të përshëndes, dhe ju uroj mas pari shëndet, sukses dhe gjithat mirat e kësaj bote. Shumë faleminderit. Qofshme ndërët, faleminderit edhe të. Shikus të ndëruar, këtu e përfundojmë bisedën e rastit, do të thosha, me folsin e njohur brillant të medjave radiofonike dhe vizive të Republikës e Kosovës, zotri Hasan Salaj, a i tash është këthyre në Berlinin e ti, në Katërkoll, dhe mund të takoni të bisedoni edhe më gjatë për profesionin që ka ushtruar.